Në kuadër të 25 vjetorit të medreses Agjishe Shamia, është organizuar këtë të shtu në qytetin e Shkodrës një simpozium shkencor me titull Islam Dizdari, mësuesi, studiuesi, drejtuesi. Një aktivitet që erdhi si bashkëpunimi medreses Agjishe Shamia me Fakultetin e Shkencave të Edukimit të Universitetit Luiç Gurakuqi të qytetit të Shkodrës. Studiuesi i njohur Nexhmi Bushati foli për kontributin e Islam Dizdarit në fushën e trashëgimisë kulturore. Kur në shkollet kërësit të pushka, jo natën për ditën, kur korenti në përrejtë të shëbarë. Edhe ne ishim të tërëm të rejshën, pensionistë, pamë shteti, nuk e banjë mifte një këtë asë komunitetin mësliman, me inisiativin e islamit fajikot, të i kërku dhe bashkëpunimin tim, ne jenë të saj punë me entuziasmën, me entuziasmën e njerëzve, që doshin me dhe një kontribut, për pasurimin e të rëgjimis kulturore në qanërisht në fushën e islamit. Ndërsa përfaqësuesi i myftinisë Shkodër Arben Halluni, foli rreth jetës e Islam Dizdarit në fushën e botimeve islame. Ishin pikërisht këto botime islame që e vënë atë me të famshëm jo vetëm në vendlinjën e ti, por edhe përtej në treva shqiptare në diasporë e gjithë. Kontributi Islam Dizdarit ka qenë jetë zakonishtë për hapër. Në shkrimet dhe sodimin e ti me tematik të larmishme fetare që në të shumë të në rastëve ka pasur edhe mbështetjen dhe kontributin e miqve të ti të nëruar, si bashkëautor Faik Luli dhe Nexhmi Bushati, kanë shërbyer për të pasiruar kulturën islame, trashëgimin e besimit islam. Gjatë aktivitetit, studiues dhe pedagog të Universitetit Luiç Gurakuqi sollën kumtesa të ndryshme shkencore mbi punën e kësaj figure të rëndësishme, jo vetëm për qytetin e Shkodrës, por edhe për të gjitha trevat shqiptare.